Nderuar miq, mirëmbrëma, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë transmetim të drejt për drejt në televizionin faxnews në emisionin nga Kalaja, ku ditën e sotme kam një të ftuar shumë të veçantë, sigurisht që futet tek emisionet e mira. Këtë vlerësim do ta jepni ju në fund, por kam një intervistë shumë interesante me antaren e Kongresit të Shtetet Bashkuara të Amerikës, e cila për fat mirë është tani më në Tiranë dhe ka pranuar me shumë kënaqësi ftesën e emisionit nga Kalaja për ta intervistuar sonte dhe për trajtuar disa tema shumë të rëndësishme që kanë të bëjnë me arsyeën e vizitës saj në Shqipëri, sigurisht me marrëdhëniet shqiptaro-amerikane, po ashtu edhe me çështje tjera që ne do t'i diskutojmë hap pas hapi. Ka qëndruar 12 vjet në Kongres, bëhet fjalë për zonjën e nderuar Hartzler, e cila është ditën e sotme në studion time. Mirëmbrëma. Good evening. Good day. Good to be here. Thank you. Vizita saj në Tiranë ka qenë për një konvent shumë të rëndësishme nga koalicioni pro familjes dhe jetës që është organizuar pikërisht në kryeqytet tek Hotel Tirana, ka pasur shumë të ftuar dhe ka qenë folësja kryesore. Ka mbajtur një fjalim shumë brillant, rreth 20 minuta, ku qytetarët shqiptarë kanë ndjekur me vëmendje, por sigurisht mesazhet e saj kanë qenë shumë të fuqishme. Dhe pyetja ime e parë është pikërisht për këtë aktivitet. Si u duk aktiviteti zonjës Hartzler? What do you think about the third convention that happened 2 days ago? It was wonderful. It was so inspiring. The room was packed with people who are patriots and who want to stand and champion the family, which is the foundation of every country and every society. Ishte e mrekullueshme. Very, very Dhoma ishte mbushur plot me njerëz. Strong families with mothers and fathers and children, and I applaud the work that they are doing at the convention to ensure that strong families stay in Albania for years to come. Dhoma ishte mbushur plot me njerëz, me patriotë të vërtet që duan familjen, e duan trashëgiminë dhe familjen tradicionale siç ne e njohim, kështu që unë ju përgëzoj dhe ju duar trokas për këtë event i jashtëzakonshëm. A jeni ju e kënaqur që erdhët në Shqipëri për këtë aktivitet? Are you pleased to be in Albania for this convention? Yes, I am. I feel very honored to be asked to be a part of this movement, and it Ndihem really is shumë a nderuar në movement. fakt që të jem pjesë e kësaj lëvizje dhe jam shumë nderuar që jam në Shqipëri. There were people there from all kinds of religions and backgrounds, Kishte and njerëz nga yet të gjitha they recognize how important the family is nga të gjitha to komunitetet our fetare country and your dhe- country and this generation. dhe ata e kuptojnë se sa e rëndësishme është ta mbrojmë familjen në Shqipëri për këtë gjenerat dhe për gjeneratat që do të vinë. Organizatori kryesor i kësaj konvente, një pastor shumë i nderuar, Akil Pano, që besoj ju e keni mik tani më, ka qenë gjithmonë në sulm në Shqipëri për sa i përket gjithë aktivitetit e tij që ka ndjekur që në krye të herës. Keni ju një mesazh për të? One of the organizers of this convention, it's a very honorable pastor. His name is Pastor Akil Pano, and I guess he is your friend now. And he has been under attack all these years because of the work that he is doing to protect the traditional family. Do you have a message for him? Absolutely. I'm so proud of him and grateful for his bravery and his stance. And it's sad in today's world that you have to be considered brave and courageous to simply believe in what we have believed in for centuries and has stood the test of time, and that is marriage is between a man and a woman. And each child deserves to have a mother and a father. Absolutisht, unë dua ta përgëzoj për guximin që ai ka, që qëndron për vlerat e familjes dhe për gjithë përballjet e tij për të mbrojtur familjen shqiptare. Edhe është e trishtueshme në fakt të mendosh që quhet guxim tani që të mbrosh mamin dhe babin dhe të mbrosh familjen siç ne gjithmonë e kemi njohur dhe të qëndrosh për fëmijët që ata të kenë një të ardhme më të sigurt. And I would also add that he is speaking for the majority of the people in this country. Dhe unë dua ta theksoj këtë që zëri i tij është zëri i majorancës së njerëzve në këtë vend. I am encouraged by the Albanians that I have met during my stay here. Jam e inkurajuar nga shqiptarët që kam takuar gjatë qëndrimit tim këtu në Shqipëri. So I believe this is a position that should remain strong and needs to be moved forward into the future. And I believe it will with the Panos and with everyone who attended the convention the other day. Shumica e shqiptarëve në fakt duan martesën dhe duan familjen ashtu siç ne e njohim. Dhe unë besoj që ne të gjithë bashkë do të qëndrojmë me Pano dhe do të qëndrojmë për familjen tradicionale.
Zonja Viki, më lejoni që t'ju them kështu. Mrs. Vicky, allow me to talk to you in this way. Sure. Thank you. Më ka bërë shumë përshtypje fjala juaj dhe mesazhet që ju dhat në konventën e organizuar vetëm pak ditë më parë. I was really impressed by the message that you gave in the convention of the coalition. Nëse mund ta sjellim edhe një herë për publikun, cilat ishin mesazhet tuaja kryesore dhe nga fjala jote mbi 20 minuta që u mbajt në Hotel Tirana? Can we summarize it? What was your main message in this convention? Well, my main message was that the family is under attack in America and here in Albania. Mesazhi im kryesor është që familja është në sulm në Amerikë dhe këtu në Shqipëri. And that we need to protect the family in 3 main areas, and that is marriage, parental rights, and faith. Ne duhet ta mbrojmë familjen në 3 fusha kryesore, në martesën, në të drejtat e prindërve, edhe në what was the third one? Faith. Dhe në besim, lirinë e besimit. Yes. And I talked about why traditional marriage should be protected as the foundation of any society, and how it is good for children, and that is what should be the focus of a policy of a nation. Dhe unë fola se përse martesa tradicionale është një nga themelet kryesore të shoqërisë dhe përse duhet ta mbrojmë për të mirën e fëmijëve. And I talked about how parental rights are threatened if you change the definition of marriage, such as what is taught in our schools is taken away from parents, and children are taught things against their values. Dhe përse duhet të mbrojmë të drejtën e prindërve për të rritur fëmijët e tyre dhe për t'i edukuar ata, sepse në qoftë se ndryshon martesa tradicionale, atëherë kufizohet e drejta e prindërve për të rritur dhe edukuar fëmijët e tyre. And that faith is the foundation of a strong family and society, and it should be protected as well and involved in public life. It should be welcomed and not silenced. Dhe besimi është themeli kryesor I familjeve tradicionale dhe ky besim duhet forcohet dhe të mirëpritet në agorën publike dhe jo të ulet zëri. Gjithashtu zonja Viki, aty ka pasur edhe disa panele tjera ku fol për shpopullimin, një ndër panelet e drejtova dhe unë, pjesa tjetër ka qenë sigurisht edhe për komunitetet fetare, ne kemi një tolerancë fetare etj dhe pjesa e fëmijëve dhe aksesit tyre në informacion, dhe ata po përballen me sfidë shumë të madhe prindi 1, prindi 2. Si ju duken këto sfida juve, sfidat e Shqipërisë? Çfarë komenti keni ju për këtë? We had several panels as well in the convention. We had the panel for depopulation of Albania, we had the panel of juridical system in Albania, and we had the panel of religious communities. What do you think? What is your impression about the discussion on the problems that we are facing now in Albania, in our country? Well, I was encouraged that there was a panel with religion as the focus and its role in the family and the nation, and to see different representatives from different churches and backgrounds, they're all standing together saying we link arms on behalf of the family. Unë isha impresionuar shumë që kishim aty panelin e komuniteteve fetare dhe kam qenë shumë e impresionuar që njerëz nga komunitetet të ndryshme fetare kanë bashkuar krahët bashkë dhe kanë thënë do të qëndrojmë së bashku për familjen këtu në Shqipëri. And I was concerned to learn more about the challenges you are facing with depopulation. Jam shumë e shqetësuar që të dëgjoj për shpopullimin e Shqipërisë në masën që unë po dëgjoj që po ndodh këtu. But I thought it was appropriate that it is a focus of this convention, and that concrete solutions were presented of ways to keep young people here and to ensure that their future is bright. Por mendoj që ishte gjëja e dur për të diskutuar në këtë konvent dhe nuk u diskutua vetëm problemi, po u diskutua gjithashtu mënyra se si të gjenden zgjidhjet që të inkurajojmë të rinj që qëndrojnë në Shqipëri dhe të mos e braktisin vendin e tyre. And I wish you well in these initiatives, as well as the ones addressing protecting children, for instance, from some of the social media concerns that are affecting children worldwide with their exposure to social media. Unë ju uroj më të mirën ndërsa jeni në këtë betejë për të ruajtur fëmijët nga ekspozimi I mediave sociale dhe ataket dhe sulmet që kanë mbi fëmijët dhe në të gjitha sferat, qoftë edhe atë të shpopullimit dhe në aspektet e tjera që u diskutuan në këtë konvent. Përtej konventës ju keni disa ditë që qëndroni në Shqipëri. Si ju duket Shqipëria në një vështrim, ndoshta edhe tangencial ose vështrimin tuaj të parë?
What do you think about Albania? You have been staying here for several days now. What is your impression? Yeah. I love Albania. E dua shumë Shqipërinë. It's a beautiful country with beautiful people that are very gracious. Është një vend shumë i bukur me njerëz të bukur dhe me njerëz të mbushur plot me mirësi. They have the right values and they have the heart that's developed from years of struggle to make sure that this country remains free, and it's very inspiring, the stories, and I think you have a bright future. Unë mendoj që njerëzit këtu janë shumë frymëzues dhe sfidat që ata kanë kaluar i kanë bërë njerëz që qëndrojnë dhe të mbushur me guxim dhe njerëz që duan më të mirën për vendin e tyre. Sigurisht që kjo është e dyanshme, zonjës, për arsye se këtu ka një pro-amerikanizëm shumë të madh dhe ne vendi që duam më shumë botë është Amerika. You need to know that Albanians, the country that they love the most in this world is United States. Good. The love goes in both sides. Gjithashtu kemi pritur në vitin 2007 presidentin George W. Bush në Shqipëri, në Fushkruj që është dhe vendlindja ime. In 2007, the president of United States, George W. Bush, came and visited Fushkruja, which is Aulon's birthplace. Yes. Dhe jemi ndjerë shumë mirë kur presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës ka ardhur në Shqipëri dhe më kujtohet atëherë një koment i Washington Post i cili thonte që ai mund mos doj më që të kthehet në Amerikë, se aq mirë ndjen në Fushkruj. I remember that Washington Post made a comment about his visit in Fushkruja, that maybe the president of United States doesn't want to come back to United States because he felt so welcomed and so loved in Fushkruja. Besoj se edhe ai ndjeu të njëjtën gjë që po ndjeni ju tani. Si e shikoni këtë marrëdhënie? Është më shumë se 100 vjeçare ndoshta marrëdhënia midis nesh. We have a relationship between Albania and the United States for more than 100 years. How do you see this relationship? It's a very strategic partnership. Not only mutually we appreciate each other as people, but strategically in the world and militarily. Është një marrëdhënie shumë strategjike, jo thjesht një marrëdhënie dashurie, po është një marrëdhënie gjithashtu strategjike në pozicionin që kemi tani në botë. Albania is positioned in a very strategic part of the world with conflicts Shqipëria është pozicionuar në një pozicion shumë strategjik në botë, e ndoshta rrethuar nga konflikte të ndryshme rreth e rrotull. And we appreciate the partnership that we have through NATO. Dhe ne vlerësojmë shumë partneritetin që kemi nëpërmjet NATO-s. Joint military exercises. Edhe stërvitje së bashku, të përbashkëta të ushtrisë. And support in the UN. Edhe mbështetje në UN, në Kombet e Bashkuara. A njihet Shqipëria në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Jam kurioz, kur ju erdhi kjo ftesë e koalicionit, si e pritët? Cili ishte impresioni i parë I am very curious to know. Do people in the United States know where Albania is? What was your impression when you got the invitation to come and participate in the family coalition? Well, I was honored and I did want to learn more about the history and the background. There are so many countries in the world, but I knew it was a wonderful place and very strategic place and important for the United States relations. Unë kisha dëgjuar për Shqipërinë, që është një vend i rëndësishëm edhe në një vend strategjik për partneritetin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por kisha nevojë për më shumë informacion për Shqipërinë. And I was glad to have the opportunity to come here in person and see it for myself and to meet the people individually. Dhe kam qenë shumë e privilegjuar që të vija vetë këtu në Shqipëri dhe të takoja njerëzit dhe të kuptoja më shumë, pak më shumë nga Shqipëria. And I'm encouraged by the heart of these people and the values they have and policies that are in many ways more stronger is relating to the family than we have now in America. Dhe jam shumë e inkurajuar të shoh që shqiptarët kanë marrëdhënie familjare më të forta dhe vlerat e tyre janë më të qëndrueshme për sa i përket familjes se sa ne i kemi në Shtetet e Bashkuara.
facts. Po këto vlerat familjes ju evidentoni edhe në Shqipëri, po ndjejnë atë problemet e veta, fortunën e vetë, unë ju përmenda një emër më herët, emrin e pastor Akil Panës, po edhe përpjekjet tona janë gjithmonë që ne të ndalojmë këto fortuna që i sjellin familjes. Është kjo normale për një vend si Shqipëria, pra do vinte dhe radha jonë për të përballur me këtë, pra është një element global apo është një element i më vonshëm? Now, even though we love the family and we appreciate the traditional values, Albanian family is under attack as well. Is this a normal thing? Should we expect that? Or it's something that is happening everywhere, it's a global thing, and Albania should be a part of what is happening in the world? Yes. No, it's a global attack on the family. Është një sulm mbar botror, çfarë po ndodh me familjen. Yeah. Sadly, in America, our Supreme Court ruled that marriage should be between a man and a woman, even though in my own state, 71% of the people voted to have marriage as between a man and a woman. Did I say that backwards? Yeah, you know. Okay, let me say that again. Yeah. Sadly, our United States Supreme Court ruled that marriage should be between two people of the same sex if they want. Në mënyrë të, domethënë, shumë trishtim t'ua them që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kaloi ligji që martesa mos jetë thjesht midis një burri dhe një gruaje, por midis dy personave që mund të jenë edhe të njëjtit seks. Even though 71% of the population of my state voted that marriage should be between a man and a woman and put that in our state constitution. Megjithse 71% e votuesve në shtetin tim votuan që martesa duhet të jetë midis një burri dhe një gruaje. Prap zëri këtyre nuk u dëgjua. What state are you? Missouri. Në Missouri. Yes. I read this, yes. And so that is having negative ramifications now that I don't want to see come to Albania. Dhe kjo ka pasur pasoja negative dhe këto pasoja unë nuk dua që t'i shoh të vinë në Shqipëri. Yeah. Parents can no longer say their children cannot be taught at school about gay marriage. E dini që prindit nuk mund të thonë më që unë nuk dua që fëmijës tim të mësohet për martesat gay në shkollë, në klasën e tij. Prindit e kanë humbur këtë të drejtë. Other forms of relationship are advocating for group marriage now. Tani po advokohet ose po flitet që të mund të ketë martesa në grup. And it's very concerning where this is going to lead us. Dhe kjo është shumë shqetësuese se ku do të arrim. So I applaud Albania's policy, the common sense policy of marriage being between a man and a woman, and hope you'll be able to keep that here. Unë i duar trokas vlerat shqiptare që martesën e duan midis një burri dhe një gruaje dhe shpresoj shumë që të qëndroni në këto vlera. Zonja kongresmene tha shpresoj shumë që të qëndronin këto vlera, por cila është këshilla e saj në këtë rast? Çfarë duhet bëjmë ne? What is your counsel? Nga eksperienca e vet. From your experience, what is your counsel? What should we do to protect the traditional family and the marriage as we know it? Yeah. Well, to reject any laws or legislation that would change that definition, for one thing. Refuzoni çdo ligj që do kërkoj që ta ndryshoj përkufizimin e familjes apo martesës. To make sure that parents are only a mother and a father in adoption policy and other Siguroni policies. që prindrit jenë mamaja dhe babai, mami dhe babi, edhe në politikat e adoptimit. And basic forms of government don't say parent 1, parent 2, they say mother and father. Mos lejoni termat prindi 1 dhe prindi 2, po vazhdoni dhe ngulni këmbë fort të termat mami dhe babi. And to keep, try to have legislation that promotes life and does not support abortion. Dhe mbështesni ligjet që promovojnë jetën dhe jo abortin. Each child is wanted and has a potential home and should have the right to live. Çdo fëmijë është i dashur dhe ka potencialisht një shtëpi dhe duhet të ketë të drejtën për të jetuar. Jemi ndeshur këto kohë me një lajm që vjen nga shteti ynë fshinj, Greqia, ku aty ka kaluar në parlamentin e Greqisë një vend ortodoks, i cili ka një lidhje specifike me kishën, martesat e të njëjtës gjini. E keni ndjekur këtë lajm dhe keni koment për këtë? Do you have a comment for what happened in Greece?
about the legislation on the definition of the marriage and the family? Yeah. Dhe me që jemi vend fqinj. Because we are neighboring countries with Greece. Yeah, it's very concerning that they passed that. Është shumë shqetësuese që ata mundën ta kalonin këtë ligj në Greqi. And I'm sure there'll be a lot of pressure and influence trying to get Albania to Dhe jam e comply. sigurt që do të ketë shumë presion edhe influencë mbi Shqipërinë që të mund të bëjë të njëjtën gjë. But I think it's a mistake for all the reasons we've seen that statistics show children do best when they have a mother and a father. Por është gabim I madh sepse nga gjitha studimet dhe statistikat që ne kemi parë është që fëmijët ja dalin më mirë kur kanë në shtëpinë e tyre mamin edhe babin. And there's all these negative ramifications of gay marriage as we are seeing in America and elsewhere. Dhe ka pasoja me të vërtet shumë të rënda për fëmijët që rriten nga familje me prindrit gay. And the voices of many individuals in Greece, the Greek Orthodox and others who believe of the biblical value of having marriage, those voices were silenced, and that is Zërat e very much majorancës a concern. në Greqi, majorancës së popullit në Greqi, njerëzve që besojnë tek vlerat biblike, tek parimet biblike, u mbytën, nuk u dëgjuan, dhe ky është një problem shumë I madh. So I would urge Albania to hold strong in what is true and good and right and what you know is best for children. Unë dua t'i nxjis shqiptarët, qëndroni fort dhe qëndroni për çfarë është më e mira për fëmijët tuaj. Dhe më e mira për fëmijët tuaj janë martesat tradicionale për cilat ne folëm më përpara. Nisur nga komenti zonjës Viki, e cila thotë që majoranca në Greqi ishte kundër këtyre martesave, por edhe nga komenti miku tim pastor Akil Pano, I cili e ndau me ne edhe në konvent, nuk ishte kaq roz lajmet që u shpërndan në media që Greqia ortodokse përqafoi martesat gay etj etj. Arriti deri aty sa që një nga priftrit më të rëndësishëm Greqi tha se kjo është gjëja më e keqe pas rënies Konstantinopolës. Çfarë po ndodh me median? Se ne nga Shtetet Bashkuara të Amerikës e kemi mësuar gjithë këto gjëra. Now, we didn't have a full coverage in media about what really happened in Greece. Everything looked like all the Greece accepted what the changing of the law, and the Orthodox Greece now has embraced these changes. What is happening with media? We didn't have any news for what truly happened in Greece, because we know one of the main and very vocal priests in Greece said that this is the worst thing that can happen to Greece after the fall of Constantinople. Yeah. What do you think? What is happening with media? Why it's not talking about the reality of what is truly happening in Greece? Yeah. Well, sadly, even globally, media traditionally has been more liberal in their views, and media, me shumë trishtime them këtë, po media edhe në shkallë botërore është duke shkuar drejt liberalizmit në një mënyrë të frikshme. And they support that, and so they choose what to cover and not cover. So dhe ata zgjedhin çfarë të japin, të transmetojnë dhe çfarë të mos transmetojnë. I did see an article, though, that featured the opposition of the Greek Orthodox and talked about the protests that took place and had a picture of a woman holding a cross and praying outside the parliament, praying that that didn't happen. And so, at least in that report, I saw the heartbreak of people from Greece who did not support this and were very disappointed at the results. Megjithatë, unë lexova një artikull ku tregonte një grua ortodokse me një kryq dhe gjunjëzuar lutej që kjo të mos kalonte. Dhe mund ta shikoje trishtimin e madh të fytyrave të njerëzve në atë artikull dhe zhgënjimin që ky ligj kaloi në Greqi. E pyetja fundit përsa I përket Greqisë që do doja të ngacmoja është që lideri I opozitës në Greqi, Syrizas, është një njeri I cili vjen nga komuniteti gay dhe është I mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Keni ju një koment për këtë? The leader of the opposition, his name is Syrias. He comes from United States, and he is in Greece. He is a member of this community, the LGBT community.
He comes from United States and he is supported from there. Do you have a comment for this? I did not know that. So. Nuk e dija këtë gjë në fakt, dhe është hera e parë që dëgjoj këtë. Okej, është njeriu që ka zëvendësuar Ciprasin, ish kryeministrin e Greqisë dhe erdhi me këto lajmet që ka mbështetjen amerikane etj. Po e kalojmë si moment gjithsesi. He came with the idea that I've got all the support from United States. But because you are not aware of this, we will go and ask another question. Okay. Thank you. Thank you. Pyetja e radhës është sigurisht për në lidhje me atë që po ndodh në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka një interesim të jashtëzakonshëm në Shqipëri, bëhet fjalë për zgjedhjet në SBA. There is a lot of interest in Albania about the election in United States. Zonja Vige, a po shkojmë drejt një përballje të asaj që pam 4 vite më parë midis Biden dhe Trump? Are we gonna have the same fight or the same elections between Biden and Trump? Yeah. It sure looks like it at this point that we could have a rematch between President Trump and President Biden, and it's going to be very interesting to see the results. Do të kemi përsëri të njëjtën betejë midis presidentit Trump dhe presidentit Biden. Në Shqipëri thuhet që zotin Trump nuk do ta lejnë që të kandidojë. Mund na jepni një informacion më të gjerë për këtë? In Albania we hear that they are not going to allow Mr. Trump to run for the presidential race. Yeah. There's certainly a lot of attempts to try to stop him by the Democrats, whether it be lawsuits or keeping him off the ballot in certain states. Ta ndalojnë që të kandidojë, sidomos nga demokratët, dhe ka shumë çështje gjyqësore që po ngren kundra tij. But I think ultimately he will prevail, and it looks like he will have the Republican nomination. Dhe ai do t'ja dalë dhe ai do të jetë kandidati i republikanëve. So I think it will be a rematch. There's some discussion about whether President Biden will be on the ballot because of his diminished mental capabilities and his physical deterioration. People feel like he may not be capable of running, but most people think that the Democrats will continue to keep him on the ballot as well. Ka shumë njerëz që mendojnë që për shkak të moshës së presidentit Biden, për shkak të gjendjes së tij fizike, edhe mendojnë shumë njerëz që ai nuk do të kandidojë, por në fakt duket sikur demokratët atë do të nxjerrin si kandidat. Para pak minutash po lexoja një lajm që demokratët mendojnë që vetëm Biden mund ta mund Trumpin. I was reading an article that the Democrats in the United States believe that only Biden can defeat Trump. What comment do you have about this? Well, I don't know about that, but I think that if there is between President Biden and President Trump, Trump stands a very good chance of winning because when he was president... Unë nuk e di për këtë, thot, por në qoftë se do të kemi një ndeshje midis presidentit Biden dhe presidentit Trump, atëherë presidenti Trump i ka shanset shumë më të mëdha për të fituar ndaj presidentit Biden. Because when President Trump was in office, the economy flourished, he worked to rebuild the military. Për shkak se kur presidenti Trump ishte në pushtet, ekonomia lullzoi, ushtria u ndërtua, and expanded our energy production, and we were respected on the world stage. Dhe patëm më shumë prodhim energjie dhe ishim të respektuar në skenën e botës. Since President Biden has taken over, inflation has gone sky high. Në momentin që presidenti Biden erdhi në pushtet, inflacioni ka arritur majat. The southern border is open so much that we've had over 7 million illegal immigrants cross into our country. Kufit e jugut janë hapur aq shumë sa kemi 7 milionë emigrantë që kanë hyrë brenda shtetit tonë. And that's equal to the population of 36 states. Dhe kjo është e barabartë me popullsinë e 36 shteteve. He's viewed as weak on the world stage after the debacle in Afghanistan. Ai e ka humbur reputacionin në skenën botërore mbasi u tërhoq nga Afganistani. It has emboldened Putin and Xi Jinping in China. Dhe është i përfshirë me Putinin edhe me drejtuesin e Kinës. And the average American is worse off today than they were 4 years ago.
Dhe një amerikan I zakonshëm është në vështirësi shumë më të madhe sot se sa ishte 4 vjet më përpara. Personalisht, po e shpreh nga kjo intervistë edhe është ekskluzive, unë mbështes presidentin Trump edhe po e shpall një anësim. I want to be public about my support towards President Trump. I am very, very much in favor of him. Mendoj që bota mund të shpëtojë vetëm në rast se president Trump do ta fitojë garën elektorale. I believe that the world will be a better place if President Trump will come in power. Juve çfarë mendoni? Se pak më parë thatë që do të kemi një rematch pra midis Biden dhe Trump. Dakor, pra Trump po konfirmohet nga republikanët, por a do ta mund ai kandidatin përballë? Pra keni një ide se si mund shkojnë zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara? We understand that Trump might be the candidate for the Republicans, but do you think that he stands a chance to win in front of Biden, President Biden? Yes, I do, for all the reasons I just stated. Po, me të vërtetë e besoj, për gjithë ato arsyet që ju thash një çik më përpara. And there are several polls recently that show if the vote were to happen today, he would win over Biden. Dhe ka disa polle që janë bërë kohët e fundit që nëse zgjedhjet do të bëhen sot, Presidenti Trump e ka të sigurt fitoren. Now, a lot can happen between now and November, but mund të ndodhin shumë gjëra nga tani deri në nëntor, por nëse zgjedhjet do të ishin sot, ai do të fitonte. But I think it's looking positive for Trump at this point. Duket shumë pozitive situata për Trumpin në këtë pikë ku jemi. Kam një pyetje drejt për drejt për zonën Viki. Për shembull në Missouri, me që ajo njeh më mirë si shtet, cili do jetë rezultati për sa I përket kësaj ndeshje? Do you think that the people of Missouri are gonna vote President Trump? Yes, absolutely. Absolutisht që po. Yeah. They're very pro-Trump in Missouri. Ata janë shumë pro-Trump në Missouri. Du të bëj një pyetje brenda Partisë Republikane. Ajo që ndoqëm ishte një garë midis Ron DeSantis fillimisht dhe presidentit Trump, pastaj me zonjën tjetër Nikki Haley, e cila po qëndron në garë. I ka me të vërtet pozitat e mira Trump brenda republikanëve, pra do ta ketë mbështetjen e partisë së tij që të shkojnë në zgjedhjet përballë Biden? We saw several candidates that were in front of President Trump, like DeSantis and other candidates that are running in front of him. Do you think that President Trump will be the only candidate in the end from the Republican Party? At this point, even though there was many Republicans that started off running for the Republican primary, the only ones still running are Nikki Haley and President Trump. And Nikki Haley just lost that primary in her own state on Saturday. Pati shumë kandidat në fillim fare nga Partia Republikane dhe në fund fare ka ngelur Nikki Haley dhe presidentin Trump. Nikki Haley humbi edhe në shtetin e saj, kështu që normalisht duket sikur vetëm presidenti Trump do të ngelet kandidatura nga Partia Republikane. And she has said she's going to stay in the race through next Tuesday when multiple states choose. Ajo ka thënë që do të qëndrojë në garë deri të martën që po vjen, kur shumica e shteteve vendosin. If she doesn't do very well, then I expect her to drop out. Dhe nëse ajo nuk del me rezultate shumë të mira, unë pres që ajo të dorëzohet në këtë garë. So there will only be President Trump. Dhe kështu që automatikisht ngelet vetëm presidenti Trump. Edhe një herë te kjo pikë. Në rast se gjykata ja pamundson presidentit Trump për të kandiduar, çfarë do të ndodhë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Ju jeni një politikane vjetër atje. Kemi frikrat tona dhe neve këtu në Shqipëri. If the court will decide that President Trump will be detained, what can happen with the election in the United States? Even though we live far away from the United States, we still have our own fears of what can happen there. I'm not sure of the legalities myself. It's never happened. Unë nuk jam e sigurt për gjithë ato implikimet ligjore. Kjo nuk ka ndodhur kurrë më përpara, kështu që nuk e dim se si. But I think most of these court cases will be delayed until after the election. Por mendoj që shumica e këtyre rasteve të gjyqeve penale do të zgjaten deri mbas zgjedhjeve. So we could be confronted with him being elected as president, and if there is a conviction, then having to figure out what to happen there. But I don't think it'll get to that. I think most of these court cases are bogus.
Dhe unë mendoj që edhe mund të kemi një president të zgjedhur dhe këto raste të gjyqit do të vazhdojnë më mbrapa. Megjithatë unë nuk besoj që ky do të jetë rasti sepse shumica e çështjeve gjyqësore që janë ngritur kundër presidentit Trump nuk qëndrojnë, nuk kanë themel për të qëndruar. And they'll either be dropped or settled in a favorable light for him. Ato kanë dy alternativa, ose të rrëzohen si çështje gjyqësore, ose të jenë me rezultate pozitive për presidentin Trump. Nga kjo betejë legale e Donald Trump, sipas këndvështrimit të zonjës Viki, del më i fortë në betejën elektorale apo më i dobët? Do you think that these court cases are making President Trump stronger in his running for president, or they are weakening him? No, I think the intent by the Democrats in a lot of these court cases was to weaken him, but it has backfired on him and it's actually strengthened his support. Unë mendoj që qëllimi demokratëve në fakt kanë qenë që ta dobësonin presidentin Trump, por në fakt ka funksionuar në të kundërtën, e kanë mundësuar që të ketë mbështetje më të fortë nga masat. Many Republicans view these cases as being unfair and Dhe unjust. shumë republikanë shikojnë këto raste, çështjet gjyqësore si të padrejta, and are being just done for political purposes, and they reject that and dhe have rallied behind the president. Dhe që bëhen për çështje politike dhe ata po I refuzojnë këto çështje dhe po rreshtohen mbrapa presidentit Trump për ta mbështetur atë. Po vota me post si do të zgjidhet? What about the voting by mail? What is going to happen with that? Yeah. Most of those laws are determined by the states, and so Shumica e këtyre ligjeve vendosen nga shtetet e caktuara. They're a reality in several states. Këto janë një realitet në shtete të ndryshme. So Democrats have embraced that system and have taken advantage of it in many years. Demokratët e kanë përqafuar këtë sistem dhe e kanë përdorur për shumë vite tani. So even though I think it's a system that's ripe for fraud, dhe megjithse unë mendoj që ky është një sistem që I ka gjithë precedentet për mashtrim, Republicans are going to have to focus on how we too can encourage our supporters to participate and to vote either in person, but if not in person, to use the mail system and increase Republican votes that way as well. Republikanët duhet të punojnë më fort që ta përdorin këtë sistem dhe të inkurajojnë votuesit e tyre që të votojnë fizikisht ose të votojnë me post, por duhet të votojnë patjetër. So in most states we are encouraging state legislatures to not embrace that system of voting. Shumica e shteteve po inkurajojnë që të mos e përqafojnë këtë sistem votimi me anë të postës. But in the states that already have that system, we're going to have to learn to work with it in an ethical and a beneficial manner for our party. Por në shtetet që është pranuar ky sistem, ne duhet të mësojmë si parti që ta përdorim këtë sistem në mënyrën e dur me drejtësi dhe integritet. We're also going to try to set up more safeguards to make sure that there isn't anything unethical that happens or fraud from the Democrat side. Gjithashtu ne duhet të kemi vëzhgues që të sigurohen që nuk po ndodhin mashtrime edhe gjëra të padrejta nga ana e demokratëve nëpërmjet këtij sistemi. Zonja Viki, cili do jetë roli juaj në zgjedhjet e nëntorit? Ku do të angazhoheni? What is going to be your role in the election of November? This November. Yeah, at this point I'm not in office, and so I'm just going to be a citizen voting myself. I may volunteer at the local level to help oversee some of the local elections and the ballots coming in, but I don't have any official role at this time. Por në këtë kohë unë do përpiqem që të jem vullnetare dhe të jem vëzhguese, të inkurajoj njerëzit e vendit tim që të shkojnë të votojnë e të sigurohem që gjërat po ndodhin me integritet. Doja t'ju njihemi një situatë në Shqipëri sa herë ka zgjedhje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne mblidhemi në një nga lokalet e kryeqytetit dhe I ndjekim me shumë vëmendje, megjithëse ora është e kundërt me Shtetet e Bashkuara dhe I njohim pak a shumë edhe peshat dhe votat specifike të shteteve. Pyetja ime për ju është si do ndahet kësaj radhe? Cili është parashikimi juaj, cilat do jetë ato shtetet e nxehta që do ndahen midis demokratëve dhe republikanëve? Even though we live far away from United States, we come together as a group
and we follow the election and the polls when the election day is in the United States. What do you think? How it's going to be, and who are going to be the hottest states during the election? Yeah. That's encouraging to me that so many people are watching our elections around the world. Është inkurajuese për mua që ta di që shumë njerëz në gjithë botën ndjekin zgjedhjet tona. But the reality is most presidential elections are determined by a handful of states, even though we have 50 states total, but a handful determine the winner. Megjithse ne kemi 50 shtete, zgjedhjet në fund fare përcaktohen nga një grusht shtetesh. Yes. Yeah. So the states that are considered battleground states are usually Arizona. Shtetet që shihen si fush beteja janë shtetet si Arizona, Pennsylvania, Wisconsin, Georgia, and Nevada sometimes. Maybe Michigan. Ndoshta Michigani. Those are states that are pretty close between Democrat and Republican and could go either way. Këto janë shtetet që janë gati 50 me 50 dhe mund të shkojnë nga të dyja drejtime. And there's a lot of votes in those states, so many times the election results come down to those citizens in those states and how they vote. Kështu që zgjedhjet në fund fare përcaktohen nga votat e këtyre shteteve. Kush janë shtetet që marrin më shumë të republikanët dhe cilat janë shtetet që janë bastionet e demokratëve? Për ne tifozët e zgjedhjeve në Amerikë. What are the states that are pro-Republicans and pro-Democrats? Sure. That are known for being... Yes. Okay. Well, Texas is Republican. Texas është republikane. We love Texas. Ne duam shumë Texasin. Oklahoma, Missouri, Idaho, Utah, Florida, Alabama, Mississippi. Those are usually Republicans. Alabama, Mississippi, këto janë zakonisht. The Democrat states are California, New York, and Washington DC. Yes. Mm-hmm. It votes only in the presidential election because it's where the government is, but it is Democrat. Connecticut, Delaware, those are all Democrat states. Të gjitha këto shtete që unë përmenda tani janë shtetet që mbështesin demokratët. Sigurisht që kjo gare nëntori do të jetë një garë botërore, nuk është vetëm gare Shtetet Bashkuara të Amerikës. Shqipëria është një vend I vogël, por a do të ketë aty rol edhe për lobistët? Na thuhet në Shqipëri që një njeri I cili ka një rol shumë të madh për momentin në politikën shqiptare është George Soros. Mendoni që do ketë ai ndikim në zgjedhjet në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Do you think that George Soros is going to be influential on the election of United States of America? Yes, unfortunately so. Fatkeqësisht po. And I say unfortunately because fatkeqësisht sepse with his billions of dollars, me bilionat e tij të dollarëve, me miliardat e tij të dollarëve, he directly and indirectly funnels money to help campaigns and initiatives and candidates that I believe are bad for America and bad for the world. Ai investon në mënyrë direkte ose indirekte për kandidatë që nuk janë të mirë për Amerikën. So he will be involved in trying to help Democrats win, help the agenda pro-abortion or LGBT and higher taxes, more socialist type of forms of policies. And it's hard to counter that. Ai investohet në politika që nuk janë, që janë pro-abortit, pro-agendave woke, pro-agendave LGBT, dhe investohet në liberal dhe në demokrat që do t'i promovojnë këto lloj agendash. Yeah, the Republicans don't have as many people with his amount of money that he has to help their candidates and their views. Republikanët nuk I kanë parat dhe nuk investohen në mënyrën që ai investohet për të inkurajuar njerëzit që të mbështesin agendat e tyre. So he has a negative influence, I believe. Ka një influencë negative në fakt. Që ai vendos, George Sorosi imponon në Shtetet e Bashkuara. But we the people still is what ultimately matters, and each person has a vote. Por ne njerëzit qëndrojmë për çfarë vlerësojmë si vlera të vërteta dhe çdo vot vlen. And you can't
buy the vote of the average American. Dhe ti nuk e blen dot votën e një amerikani tipik. If you get your message out there as a candidate, the people will still hear and they will side with you. Dhe në qoftë se ti tregon vlerat e tua si kandidat, njerëzit e Amerikës do të qëndrojnë në krahun tënd. Tani nga Amerika do doja të ktheheshim në Shqipëri sepse ka pasur zhvillime tjera në vendin tonë. E nderuar, nuk e di nëse e dini, por lideri i opozitës në Shqipëri është shpallur person non grata nga sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken. Keni koment për këtë duke parë si fotografi Shqipërinë? I don't know if you are aware, but the leader of the opposition is declared non grata from the Secretary of State, Mr. Blinken. Do you have a comment for that? Well, I've been learning more about that since I've been here in Albania. Kam dëgjuar më shumë për këtë gjë ndërsa kam qenë në Shqipëri. And I'm concerned with that because Jam it shumë e seems shqetësuar like ndërsa e dëgjoj këtë gjë. there hasn't been any proof or evidence Sepse in duket this sikur nuk ka, designation. sepse duket sikur nuk ka prova ose evidenca për t'i dhënë atij një gjë të tillë. And so that's not right. Nuk është e drejtë. Yeah. So I would hope with the new administration, maybe we have a different Secretary of State who would Unë po relook at shpresoj that. shumë që me administratën e re do kemi një sekretar shteti të ri, edhe kjo gjë do të riverse, do të kthehet. Në rast se do i referohemi vizitës së sekretares amerikane të shtetit në zonjës Hillary Clinton në 2012, kur zoti Berisha, lideri i opozitës, ishte kryeministra, ajo thonte që në rast se ju doni të shikoni një vend me demokraci të vërtet, inkurajuese, hajdeni në Shqipëri. Ndërkohë, pas atij viti, zoti Berisha kalon në opozitë dhe nga opozita merr non gradën dhe shpallet non grata duke mos e qeverisur Shqipërinë. Pra, kujt Amerike duhet i besojmë në Shqipëri? Kjo ka qenë pyetja e madhe. When Hillary Clinton was the Secretary of State in 2012, she came to visit Albania and she praised Albania and the Albanian democracy with very, very high esteem. And after that, when the opposition, when the minister, when Mr. Berisha came in the opposition, then they declared him non grata, even though he was not in position anymore, in political position anymore. So what America should we trust? The one that said that the democracy in Albania is in very high standard, or the one that says now that this ex-prime minister is non grata? Well, I think democracy is the way that we should go, and you should hear that from America, that that's what we support. And like I said, ju duhet ta dini që ne mbështesim demokracinë dhe Amerika gjithmonë e ka mbështetur demokracinë. And it seems like I said, that there wasn't enough evidence to make this designation. Duket And I sikur think ka it pasur should be relooked evidenca at. të mjaftueshme për ta shpallur zotin Berisha non grata. Gjithashtu edhe i pyetje tjetër, para pak ditësh sekretari Antony Blinken vizitoi Shqipërinë. Nuk e di nëse e ndoqet pak a shumë vizitën, por ai nuk shkoi në parlament për të mbajtur një fjalim si sekretarët e tjerë të shtetit dhe nuk e takoi opozitën. Keni një koment për këtë? When Mr. Blinken was in Albania, he didn't go in the parliament like all the his previous colleagues have done, or he didn't go to meet with the opposition. Do you have a comment for that? Yes, I was disappointed to see that he did that. I think all voices Jam e in zgënjur në fakt që ai e bëri këtë gjë, sepse unë mendoj që të gjithë zërat në Shqipëri duhet të dëgjohen. Okej, shumë lakonike dhe shumë e shkurtër në përgjigje. Falenderoj për këtë përgjigje të sinqert. Sigurisht që unë do doja të pyesja pak edhe për te Shqipërisë, do doja të pyesja edhe për Kosovën. Ne jemi shumë të interesuar, i kemi vëllezërit tanë në Kosovë. Ka pasur situata shumë nxehta. Unë e di që ju keni shërbyer në Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe afër ushtrisë dhe e njihni shumë mirë pjesën e ushtrisë apo konflikteve, zonave të nxehta. Si ju duket gjendja e Kosovës sot? What do you think about Kosovo? You know the struggles that Kosovo had all these years. Now, how do you see Kosovo? I have to admit, I'm not an expert on Kosovo, so I Okay. need to learn Duhet more ta about it. pranoj që nuk jam eksperte për Kosovën dhe kam nevojë për më shumë informacion për të dhënë një opinion lidhje me Kosovën. Okej,
Duket edhe në Maqedoninë e Veriut për ta prekur tani më është një kryeministër shqiptar, po ashtu kishim edhe kryeministrin në Malin e Zi. Shqipëria po ashtu, Kosova po ashtu, duket që po faktorizohen shqiptarët në Ballkan dhe në Europë kur marrim këto lajme? We have had many Albanian prime ministers in the region, like Kosovo is an Albanian prime minister. We have Macedonia and other Montenegro had an Albanian prime minister. Do you think that Albanians are being a key role, are playing a key role in the Balkan region and in abroad? Yeah. Well, it certainly sounds like it with this history of the other countries having their prime minister be Albanian. And so I think there's great hope for regional unity and support. Duke parë këtë gjë, unë mendoj që ka shpresë të madhe për unitet në Ballkan edhe në gjithë rajonin. And as a bloc, making your voice heard and working together economically and in other policies and other ways. Dhe kështu ju mund të punoni së bashku edhe në politikat ekonomike, edhe në fushat të tjera që janë të rëndësishme për rajonin. A mendoni që prezenca e Shtetit Bashkuar të Amerikës duhet të jetë më e pranishme në Shqipëri? Për shembull, tani që flasim, ne nuk kemi një ambasador amerikan. Do you know that we don't have an American ambassador yet? And do you think that United States should be more present in Albania, more present in the country? Any increased interaction with our friends and allies is always positive for both countries, and so definitely. Çdo marrëdhënie reciproke edhe marrëdhënie më e ngushtë në midis aleatëve tan është domosdoshme dhe është shumë e duartrokitur dhe e kërkuar. And Albania has been one of our strongest friends and allies for almost 100 years. Edhe Shqipëria ka qenë një nga miqt, vendet mike edhe aleatët më të forta të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për pothuajse 100 vjet, kështu që është e rëndësishme shumë kjo marrëdhënie. And very important, especially for our military Dhe strategic është shumë e partnership. rëndësishme partneriteti ynë strategjik në mënyrë të veçantë në nivelin ushtarak. So anything the United States can do to continue to support this country, to keep it strong, and to build on that relationship should be pursued. Dhe çdo gjë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të bëjnë për ta forcuar këtë marrëdhënie edhe për ta çuar atë më përpara, duhet patjetër që të shihet me prioritet. Gjithashtu do të jetë pyetja, vendin tonë e viziton Volodymyr Zelenski në Shqipëri, do mbahet një summit pra për këtë çështje. Si e shikoni ju luftën në Ukrainë? Doja t'ju pyesja si një pjesë integrale e politikës amerikane, po edhe thjesht një mendim qytetar. Çfarë po ndodh me Ukrainën? Mr. Zelensky is coming to visit Albania pretty soon. What do you think about the war in Ukraine as a politician and as a citizen of United States? My heart goes out to the people of Ukraine. I had the opportunity to visit there as a member of the Armed Services Committee. Zemra ime shkon për njerëzit, për popullin e Ukrainës. Unë kam pasur mundësi të shkoj atje dhe t'i vizitoj ukrainasit si pjesë e komitetit ushtarak. And it was a bright, energetic country made up of young patriots who wanted to chart a new course for their country. Vënd me dritë dhe vënd me patriot të rinj që ishin aty për të qëndruar për vendin e tyre. And the way that Putin has attacked them and hurt their people is horrifying. Dhe mënyra se si ata janë sulmuar nga Putini dhe janë lënduar prej tij është tmerruese. So I am glad to have supported Ukraine when I was in Congress and sending them the military assistance that they need to fight and win over Putin. Unë jam shumë e lumtur që ndërkohë që kam qenë antare e Kongresit e kam mbështetur me çdo mënyrë të mundshme në mënyrë që ata të qëndrojnë dhe të fitojnë ndaj Putinit. And I was happy and glad to see that other countries in the EU and others are coming alongside and have joined to help keep Ukraine free and strong. Dhe jam e lumtur të shoh që edhe vendet të tjera në Europë janë rreshtuar për krah Ukrainës në mënyrë që ta shohin atë të fitojë dhe të dali nga kjo luftë e tmerrshme. It has been inspiring to see the courage and the bravery and the tenacity of the people of Ukraine.
ka qenë inspiruese për mua që ta shikoj guximin dhe qëndresën e popullit ukrainës. In the face of this evil. Përpara kësaj të keqje të madhe. They know what it's like to live under Putin's communist regime and they say no more, we are not going back. Ata e dinë se çfarë do të thotë të qëndrojnë dhe të përballen me regjimin komunist të Putinit, dhe ata kanë vendosur që nuk do të qëndrojnë më aty, nuk do ta pranojnë më atë lloj regjimi. So I think it's important as a world, as a free community around the world, that we should continue to stand with Ukraine and help them defeat this evil. Është e rëndësishme që ne si komunitet në mbar botën të qëndrojmë në krah të Ukrainës edhe ta ndihmojmë atë të përballet me këtë të keqje të madhe. Because if we don't stop Putin here, sepse nëse ne nuk e ndalojmë Putinin këtu, then he'll go into Poland, then he'll go into Estonia, Latvia, do të kërkojë të Lithuania. zgjerohet në Poloninë, Lituani dhe në gjithë vendet përreth. And where does it stop? Dhe ku ndalon? So now's the time to draw a line in the sand and say no more. Tani është koha që t'i vëmë kufirin dhe të themi nuk kalon dot më tutje. Zonja Viki, do doja të komplimentoja për këtë koment shumë të qartë dhe të prerë që dhatë për Ukrainën. I would like to congratulate you for this very clear and strong message that you gave for Ukraine. Nuk e kemi parë nga politikanë tjerë që cilët duan të jenë politikisht korrekt. We have not seen this coming from other politicians that want to be politically correct. Dhe pyetja ime është e drejtë për drejtë, mendoni që me ardhjen e Trump në fuqi do të ndryshojë fati i luftës dhe fati i botës? Do you think that if President Trump comes in power, the war can be stopped? War in Ukraine? The war in Ukraine, yes. Oh. Well, I certainly hope so. Unë shpresoj vërtet kështu, që të ndodhi kështu. Yeah. I see that Zelensky has invited Trump to come to his country and see the war front for himself, and I hope that Trump will take him up on that and do that. Unë e di që Zelensky e ka ftuar presidentin Trump që të shkojë në Ukrainë dhe ta shikojë luftën nga afër, dhe shpresoj që Trumpi ta bëjë një gjë të tillë. Pyetja, jemi në fund të emisionit, janë disa pyetje të fundit. Faktikisht nuk e di nëse zonja Vike e keni ndjekur pak a shumë debatin që është hapur në Shqipëri, po më shumë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për sa i përket çështjes me Gonigal. Keni koment për këtë gjë? Ku duket që kryeministri i Shqipërisë është involvuar drejt për drejt në korruptimin e një zyrtari të lartë të FBI-t siç është McGonigal. Have you heard about the case of McGonigal? And do you have a comment about that? Well, it's shameful that someone in our official government in this very high position dikush në një pozitë të tillë qeveritare, në pozicion kaq të lartë, would take advantage of this position in order ta keq përdori pozicionin e tij, extort money for his own good. Në mënyrë që të përfitojë para për të mirën e vet. It's anti-American. Është kundra amerikane. And he deserved at least the sentence that he got. Dhe mendoj që meriton atë procesin gjyqësor dhe vendimin që i është dhënë. Other countries need to have confidence in the United States and our relationship. Vendet e tjera kanë nevojë që të kenë konfidencë në Shtetet e Bashkuara dhe në marrëdhënien tonë. And it's important that every government official, whether it's in America or Albania, dhe është e rëndësishme që çdo qeveritar, nëse është në Amerikë apo në Shqipëri, view their public service through a lens of having character and integrity and rule of law. Të kenë karakter të vërtet dhe integritet në shërbimin e tyre publik. Not to better themselves. Dhe të mos përfitojnë për veten e tyre. So it's very important that we don't have corruption in government. Është shumë e rëndësishme që të mos kemi korrupsion në qeveri. And that the government citizens can trust their government is there working for them, not for themselves. Dhe qytetarët e vendeve reciproke të mund t'i besojnë qeveritarëve dhe të mos i shohin ata që punojnë për të përfituar për veten e tyre. Ndërkohë ne kemi mësuar nga mediat amerikane, nga mediat më prestigjioze që kryeministri i Shqipërisë është i përfshirë drejt për drejt në këtë aferë korruptive me Gonigal. Jeni ndjeni ju të kësaj? We have heard from different news and media
that our Prime Minister is involved directly in this case with Mr. McGonigal. Do you have a comment for that? I don't know about that, those details, but Nuk I di detajet në fakt. certainly any allegation should be investigated thoroughly. Por patjetër që çdo dyshim duhet të investigohet në mënyrë të drejtë për drejtë dhe të thellë. Zonja Vigi, unë të falenderoj shumë që ishit në studio. I would like to thank you very much that you have been my guest in this studio. Ishte një nga intervistat më të mirat mia që kam zhvilluar ndonjëherë. This was one of the best interviews that I've ever had. Well, I've enjoyed it as well. Thank you for the privilege and opportunity to visit with you and the people of Albania, and I wish you all the best. E kam shijuar dhe unë vetë gjithashtu këtë intervistë dhe unë lutem dhe të uroj më të mirat ty dhe gjithë popullit shqiptar. Je mirëpritur në Shqipëri, në studion time, në aktivitetet e Pastor Akil Pano, se po flas dhe në emër ti, sepse ne jemi një ekip edhe do doja që ju ta bëni tradit vizitën në Shqipëri. We would like that you would come back in Albania and these visits in our country to become a tradition for you. Oh, thank you. I hope so too. Thank you. Unë shpresoj gjithashtu. Faleminderit. Faleminderit. Pra, nderuar miq, ishim me zonjën Viki Hartzler, e cila ka shërbyer për 12 vite në Kongresin Amerikan në intervistë për më shumë se një orë, ku kemi diskutuar për tema shumë të rëndësishme që kanë bëjnë me aktivitetin që u mbajt në Tiranë vetëm para pak ditësh, një aktivitet i përmasave gjigande, duhet thënë, për mbrojtjen e familjes. Kjo ishte piketa kryesore dhe zonja Viki erdhi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe mbajti fjalën dhe peshën kryesore të aktivitetit. Unë përfitova nga rasti dhe kisha këtu në studio për diskutuar për këtë, për çështjen e Shqipërisë, marrëdhëniet shqiptaro-amerikane, po ashtu për çështje që kishin të bënin me zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës midis Biden dhe Trump, një betejë e cila do jetë këtë vit, pra në nëntor, dhe ne jemi tërë sy e vesh, jo vetëm ne, po e gjithë bota se çfarë do ndodhë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po sigurisht edhe për Kosovën, për çështjen me McGonigal apo edhe për çështje tjera që diskutuam sot. Ju kujtoj që ky emision ritransmetohet edhe nesër në orën 14:30 Deri atëherë, natën e mirë.